më tepër për këtë. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Përshëndetje, mirëmëngjese. Mirëmëngjese. Faleminderit që jeni me ne sot. Si e filloi ditën javën bashkë me ne? Pak me një dinamizëm, se më zgjoj herët edhe me mbrinë në destinacionin e dukun për shkak të komunikacionit. Në këtë rast e kuptojmë edhe komunikacionin, se në këtë kohë ndin ndonjë të jetë i ngjeshur, por gjithsesi, mirë që je këtu për të folur pikërisht për këtë temë. Atëherë, fillimisht ta sqarojmë për gjithë çfarë duhet të dini te kjo. E përmendëm pak më parë se çfarë është infertiliteti. Po, që mos gabojmë me terma, se normalisht po ta lënë dorë si profesioniste. Me qenë se ballafaqohemi në kohëve të fundit, ballafaqohemi mjaft me problematikë të ndryshëm. Infertiliteti është njëra prej tyre. Është një temë pak a shumë, mund të themi, tabu në mesin e shoqërisë tonë, si pasoj ndoshta edhe mos informimit, por edhe mos qasja faktikisht e duhun në këtë temë. Ne e dim se çdo çift i cili vendos të hyjë në një lidhje martesore, pas një kohë planifikon të ketë edhe një fëmijë, pasi që është edhe vazhdimësia e asaj lidhje martesore. Por gjatë kësaj periudhe mund të ballafaqohen, do të thotë, me probleme të ndryshme. Ne mendojmë se në rregull u martuam dhe tani mund të kemi një fëmijë. Fatkeqësisht ndonjëherë nuk ndodh ashtu, prandaj edhe çdo çift i cili tenton për një vit me radhë, do të thotë ka marrëdhënie të pambrojtura dhe nuk vije deri te 70 ani, ne veç e fusim në kategorinë e infertilitetit. Mosha nuk detektohet, do të thotë moshën kur nuk precizohet, edhe pse jeni një çifti, për shembull balla është një çift i ri dhe dëshiron të ketë një fëmijë, do të thonë koha për kufizimit është një vit. Mbas një viti kanë tentuar dhe nuk kanë arritur një 70 ani, normal trokasin në dyert e ordinancave të mjekut ose në spitale, ku edhe kërkojnë një përgjigje të thjeshtë ndoshta. Me qenë se është një nocion shumë i gjanë infertiliteti dhe ka probleme shumë të mëdha, do të thotë kemi prej atyne të paspjegum, ku një çift është çdo gjë në rregull, është sikurse me femrën ashtu se edhe me mashkullin, por nuk vije deri te 70 ani, deri në problemet shumë të mëdha që mund të rrjedhin, qoftë nga faktori mashkull, qoftë nga faktori femër, ku do të thotë përfundojmë ndoshta në metoda pak më të serioze dhe pak më intervenuese për me arritur një zgjidhje. Por sot, me sa kuptova unë, ju shprehet pak më shumë dëshirë për problemet e mitrës, do të thotë ku fokusum pak më shumë për formën, madhësinë e mitrës si pasoj e infertilitetit. Me qenë se mitra, do të thotë, është një prej organeve të reproduksionit, e cila na shërben në lindjen e një fëmije, është një organ muskulor dhe gjendet mes vezikës urinare, apo fshikës urinare dhe zorës së trash. Normal, të gjitha këto ballafaqimet që mund të paraqiten problemet, do të thotë, në kuadrët që ndërlidhen me mitrën, lindin prej kur të zhvillohet fryti. Mitra formohet prej dy kanaleve, do të thotë dy kanaleve primitive gjatë zhvillimit të embrionit, e cila me bashkimin e tyre, do të thotë me shkrimjen, fuzionin, vjen deri te formimi i organit të mitrës. Por çdo gjë kur të bashkohen prej dy pjesëve, do të thotë ekziston mundësia në ndonjë paraqitje, në ndonjë defekti gjatë shkrimjes apo formimit të vet atë formës së mitrës. Prandaj edhe lindin anomali të ndryshme, prej më të thjeshtave deri të forma të rënda ku kërkojnë ndoshta edhe ndonjë intervenim shumë kirurgjik, sofistikum, ku ndoshta edhe nuk mundemi me përballu në Kosovë. Prandaj unë do të precizona pak në këtë formë. Do të thotë mitra është një organ, edhe një receka organ muskular, peshon diku 60 gram. Ka një formë të rumbullakët, me thonë, dhe përbohet prej tri shtresave. Po brendësia mitrës luan rolin shumë të madh, ku e pranon një embrion, e zhvillon,
Do të thot deri në, deri në 9 muaj të shtatzanis dhe vjen deri te lindja. Edhe pse me fjallë shumë thjesht me cek, po procedura gjatë prej momentit të implantimit të embrionit e deri te lindja e fëmijut, mitra është një strofull të themi e cila lund një rol shumë të madhë. Prandaj edhe si që ceka, do të thot ato kanalet primitive prej cilat formohet mitra, do të thot mundën me qenë shumë probleme serioze, anomali genetike, ku i quajmë si anomali të kanaleve të milirit dhe manifestohet me një agenezion apo një mitër shumë të vogël e cila është shumë vështirë për me arritë rritjen dhe lindjen në një fëmije. Por pasojmë me format pak më të lehta, ato është një përqindje shumë e vogël, do të thotë dikon prej 0.025%, ku pasojmë forma tjera, do të thotë forma të ndryshme të mitrës. Kemi mitër, do të thotë një brinjore. Pse i thojmë një brinjore, se prej dy kanaleve ka fillu mu bashku, një kanal s'ka mri mu zhvillu, dhe zhvillu vetëm një pjesë e kanalit tjetër, dhe mitra ngel e përqëndrume vetëm në një anë. Kjo mitër, do të thotë është një mitër, është pak ma e shpesh në mesin tonë, e cila shkakton probleme të ndryshme, sidomos qoftë në pengesë në implantimin e embrionit, qoftë në abortet e para deri në javën e 10 të shtatzanis, qoftë edhe në lindje të parakoshme, që janë shumë traumatike edhe ndikojnë në psiqikën e nënës, do të thotë çdo nënë pret lindjen e fëmijës dhe në një moment sidomos në ka raste ku nuk mundet të shkon përmi muajin e 6 të shtatzanis dhe mbijetesa e vet frytit është shumë e vështirë. Kemi mitër dy brinjore, do të thotë ku prej dy kanaleve formohen dy mitra me një ndasi në mes, e cila mundet njëjtë me shkaktu të gjitha ato probleme të cilat i ceka dhe më herët. Kemi mitër të dy fish, do të thotë kemi dy mitra ku mundet me pasu me dy qafa të mitrës, po me vazhdu edhe me dy vagina. Kemi mitër të, në gjysëm harku, ku gjysëm harku nuk shfaqet shumë problem, do të thotë janë faktikisht mundet me qenë disa, mundet mu përcjell shtatzania me probleme të lehta, do thot me dhimbje dhe mos rahati, po nuk mundet me shkaktu ndonjë problem shumë të madh. Kështu që janë disa anomali edhe mitër me septum. Mitra me septum është njëna prej, do thot, shkaktarve kryesor, ku ne edhe diagnostifikojmë, dhe është e shpesh në mesin e pacientave. Si anomali të mitrës, na nuk e marim shumë problem, se kemi një përqindje të vogël, është dikun ma pak se 5%. Mirë po, problemet të cilët lidhen me anomali të mitrës, do të e rritë këtë përqindje prej 25 dhe 35%. Gjatë që edhe na paraqet një problem në mesin e shoqënisë tonë, sidomos edhe në mesin e çifteve, të cilët do të thotë krijohet një lloj kompleksi dhe dëshirojnë të kenë një zgjidhje. E kuptem. Dhe me thënë, këto janë paka shumë faktore të cilët ndikojnë, apo jo? Sepse, po vetëm, ndëja të shtë edhe diçka tjetër, se një dërshim të atrajtëm nga të dyja anët, pra si nga meshkuj, si nga femra, duke qënë se shpesh ndodhe dhe në mentalitetin tonë këtu, gjithmon i vjet, për shumë faji grave, vajzave të cilën, ndërko që ka edhe meshkuj, apo burrat të cilët i kanë këto probleme. Dhe pra dëshim të adim se cilat janë problemet nga të dyja palët. Pos, ndoshta egziston një para gjukimi, para i lajmrimit të mjeku, por me qenë se zakonisht femra është ajo e cila qfaq problemin, se femra ka atë instiktin amnor e cila menon në dhënjën e trashëgimis, për atë edhe drejtohen të ginekologu. Momentin kur drejtohet qifti të ginekologu, moshkullë automatikisht ndërdije largohet, si pasoj asaj se ka ardhë, shoqja ka ardhë mjekja e vetë, e cila është përkatëse për një problem të caktum. Por ginekologu është aji e cili do të orienton, nëse për me largu kompleksin mes qiftit, do të që infertilitetin nuk është problem i femrës, apo është i problem i mashkullit. Do me thonë, vetë fakti që dy aktert kryesor në këtë problem është mashkulli dhe femra, apo qiftit të themi, do të është problemi qiftit. Ate është mjeku i cili do të orientan. Për ate për zgjedhja mjekut, informatat e duhuna,
Jo në ato që cilat do të alargojnë aq ma shumë kompleksin, do të thotë që vetëm femra nuk ka faj, po mundet me pas faj edhe mashkulli. Pikërisht. Dhe për këtë dëshim të asharonin, sepse ka shumë raste që në njërë edhe duke patur problemin mashkulli, i lihet faj femrës dhe pastaj pasojnë edhe gjërat të tjera në jetën personalit e se cilit kuptohet. Ashtu. Mirë po, kur jemi të kjo, çfarë shkakton fertilitetin edhe si ta diagnostifikojmë dhe si të mbrojmë ose si ta regulojmë nëse mund të shprehemi kështu? Infertiliteti mundet me pasu, do të thotë si infertiliteti paspjegum, ju tregova, do më thonë, vjen çifti, i nështron të gjitha analizave të mundshme, ka raste kur vite kalojnë, pa shkojnë prej një mjekun të një mjek tjetur, por nuk vjen deri te shtatzania. Nuk gjen një zgjidhje. Këto raste zakonisht kove të fundit ne e kemi fut ndrimin e stilit të jetës. Por po flem ndrimi i stilit të jetës është dinamizmi i shtuar, karriera, mungesa e qëndrimit të çiftit në një hapësin të përbashkët, orë të tepërta të punës, ku edhe vinë çifti faktikisht, ndoshta vetëm shtëpia do të jetë një objekt ku kanë me ranë në gjumë dhe do të zgjohen mëngjes dhe do të vazhdojnë rutinën e tyre, deri në problemet ku paraqiten qoftë nga faktori femën apo nga faktori mashkull, me problemet qoftë hormonale apo çrregullimet e qelizave apo zvoglimi i rezervave të fertilitetit, qoftë si kurse të mashkull ashtu edhe të femra. Ne kemi një rast do t'ju tregoj, një çift mu ka lajmëruar, 5 vite s'kishin fëmijë, tha erdhëm tha të nështrohemi procedurës së asistimit do të thotë mjekësor, pak me teknika më të avancuara. Ishin shumë një çift i ri edhe un pak hezitova, se s'kishte edhe arsye tim se si mund të futen ata në atë procedurë. Edhe i thash, a jetoni bashk po? Po mirë, thash, çka bëni, thash, kur të bini në gjumë, po thanë ata, të dytë punojmë, thash, me IT, do të thotë me kompjutera, edhe i kemi kompjutera të shtratin. Në zë gjumë i flajmë edhe qohë më në gjithë shkojmë. Në më thonë, stili jetës, dinamizmi jetës, shkallon e infertilitetit e ka ngritë drastik në vitet e fundit. Kjo, pastaj, normalisht kryon shumë probleme dhe pastaj gjitha jo në një rrasë se si e të e në puna, ashtu si që e the, është akoma më vëshirë, pa mund të regulohet kjo? Kjo mund të regulohet, do të thotë, së pari me informimin, do të thotë një çifti ri, po flasë pak në mënyrë bazike, një çifti ri cili tenton të ketë një familje, dëshiron të kryon një familje, duhet të stabilizoj pak statusin familjar, së pari. Do të qoftë edhe karjera, qoftë edhe puna, qoftë edhe qka do qitosh, diçka që ndikon, duhet të stabilizoj në atë aspekt që se fëmiju duhet ka një sakrifiz, qoftë edhe arritja shtatzanis, lindja, po edhe rritja. Po, trajtimi i infertilitetit në Kosovë, si që ndrojmë sa përket kësaj pjesë, sa përket kushteve, mjetëve, po ashtu? Fatmirësisht në 10 vitet e fundit ka një progresion maksimal, do të thotë, në trajtimin e infertilitetit. Nuk na mungon asgjë. Të themi nuk na mungon asgjë, do të thotë, ku kemi spitale speciale, ku marin trajtime, laboratorët janë shumë të specifikuara, ku para 10 viteve jemi detyru ndoshta me i dërgu analizat jashtë shtetit, sot realizohen edhe këtu, nuk kemi nevoj, do të thotë, me kërku ndim jashtë kufive të Kosovës. Përka që përmendëm vazhdimisht që në Kosovë endë që ndërën të jetë një tem tabu, ka paraqitje, sa kemi përmirësime edhe nga kjo anë, sa jam vetësu që të artë, sa jam informu më shumë se... Për me largu tabun, qëfar do lloj teme në mesin e shoqërisë tonë, është informimi. Fatkeqësisht, informimi rreth infertilitetit në Kosovë që ndronë në tabun dhe në instanca shumë të larta, jo vetëm në mesin e shoqërisë. Për atë, informimi është një prej rrugëve kryesore ku ngritet vedia e një popullit, po edhe vedia e vetë çiftit i cili ballafaqohet. Do më thonë, kemi nevoj për revista, kemi nevoj për emisione pak më të shpeshta, do të thotë për njohunin, kemi nevoj për mu lajmru çiftet, do të thotë të cilët kanë gjithë mjekim apo shërim,
për më ardhë, për më vetë disu një qift tjetër. Për më nga eksperiencat e tyre. Eksperiencat e tyre, po. Në këtë rast edhe mund në ndimor një doktor Resh me ndaj kontakt, se e marim studio direkt dhe normalisht si cili e tregon historinë vetë. Aty e kemi një problem, do të thotë se qiftet hezitojnë të lajmërohet. Pse nuk e din familja, nuk e din agjallart, migjallart, do të thotë se në përçka kom kalu unë faktikisht. Por edhe ajo ekziston tabu, po bazohem në përçka këtë mungesës e emisioneve. Unë një 6 muaj kom qenë në Turqia, atje ka qenë, do të thotë, edhe Turqia ne e shofim shumë të civilizum për shambull, mirë po, është një pjesë rurale ku informata, ata absolutisht nuk e kishin atë para gjykim, do të thotë kishin informata edhe në pjesë më të largëta, do të thotë ku civilizimi ishte shumë i mangët, mirë po, informata është ajo, koordinata e 4, të me më i thomë mas lartësis, gjatësis, gjërësis, dhe thotë informata është koordinata e 4, ku ne vetëm në mënyre kemi për me ngrit një vetëdije. E kuptem. Pak më parë përmende, po e bërë një pytje të fundit, pak përmende që ishte një qift i rigje që nuk ndodhë zakonisht, apo jo, sa rëndësi ka mosha në këtë mes? Më varët kur dëshirojnë të fillojnë planifikimin e familjes. Për atë edhe mosha është largu, mosha si nocion po flasë, do të të është largu në kontestin e mjekimit të infertilitetit. Nëse një qift qoftë në moshën 25 vjeqare, qoftë në moshën 30, apo mos të flasim përmi moshën 30, po dëshirojnë të akjen një fëmijë, nuk presim më shumë se një vit. Do të ata do t'i nështrojnë disa metodave diagnostifikuse, qoftë edhe analizave laboratorike bazike, ku na duhet të hullumtojmë se qka është problemi pëse nuk po vije deri të 17 zani. Normalisht, do më thonë, kufizimi si nocion shkencor, do thotë ne presim deri në moshën 35 vjeqare një vit. Bi moshën 35 deri në moshën 20 vjeqare është 6 muaj koha e pritjes. Do thotë 6 muaj tentojnë të kenë marrëdhënie, por nuk vije deri të 17 zani, edhe lajmërojnë të mjeku, ndërsa mbi moshën 20 vjeqare do të me njëherë të lajmërojnë. Do të thotë nëse vjen një martes mbi moshën 20 vjeqare, 20, 21, 22, qifti do të lajmërojnë me njëheri, për shkak se nuk kemi kohë me pritë. Pra sa më e madhe që është mosha, normalisht e koha pritjes është më e shkurë. Sepse fertiliteti kryesisht lidhet me fertilitetin e gruas. Do të thotë kemi një moshë reproduktive, ku fillon prej moshës adoleshencës dhe përfundon dikun. Për afërsisht është mosha e menopauzës të na është 22, 25, 27 vjeqarë maksimum. Dhe të nuk kemi që jemi një popull shumë fertil, për atë edhe e kemi klasifiku kërkesat apo edhe hullumtimet rrëth problemeve të infertilitetit. E kuptem. Mirë, doktor Resh, ne të falenderojm shumë që më nasharove disa gjëra këtu. Është preset t'ju kemi ndimuar atyre që nga kanë ndjekur edhe realisht po pëthire që nëse dikush dëshiron që të ndaj historin qoftë të suksesit apo të atyre përpjekjeve të tyre, ne i kemi këtu edhe i presim këtu studio. Faleminderit edhe një. Faleminderit edhe për juve, ishte e kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Shumë shkurt me pamje të Prishtinës, se kthehemi sërish.